Përshëndetje. Vion operacioni Forca e Ligjit në bashkëpunim me strukturat vendore të policisë së shtetit në zbatim të detyrave të përcaktuara në aktin normativ të datës 31 janar 2020 për dërgimin e kërkesave për vetë deklarim të pasurisë personave që janë subjekt i këtij ligji. Në këtë kuadër, OFL u ka dërguar kërkesat për vetë deklarim të pasurisë shtetasve. E.M. me banim në Kurbin, person në hetim për veprën penale vrasja me paramendim. A.K. me banim në Tiran, i dënuar në Itali për vrasje. V.K. me banim në Tiran, i dënuar në Itali për vrasje dhe trafik armësh. Brenda 28 orësh, këta individ, si subjekt i ligjit special, duhet të përgjigjen me shkrim të gjitha pyetjeve të OFL-s. Më pas, përgjigjet e marra do t'i dërgohen SPAK-ut për veprime të mëtejshme. Me qëllim evidentimin dhe dërgimin në SPAK të gjithë personave që janë subjekt i ligjit special, OFL është në veprim të pandërprerë dhe në kryerje të veprimeve komplekse. Për të gjitha nismat procedurale dhe operacionet ekzekutive që do të kryej, OFL do t'informoj publikun në vijimësi. Faleminderit.